se burrët dhe kryetari kryetësore e zyrat ti që hoqën kësaj minje, vëma të tjetëri, su ka kërkuar një përgjigje kryesie, dhe ju keni kush më hoqën për kryetari partitë demokratike në Lutë, pse në 6 mars i isha mirë partitë demokratike që bërë auzia me gjysmën e Lushtjes, po pse në këta mora 4 bashkë me këtijem të Lushtjes, mora 4 antarë këshillit, Bushtjak, isha i mërë bërë e kisë, me ndrim dërë, se kërë i takon njëzët e jo thote, kemi hikë të njërinë, pra, kërë e kush, të një kush është Po tani këto ishin të vërtetat që duhet t'i pohonte zoti Zekti, se ju drejtuat pak më parë duke i thënë tregojini disa të vërteta siç janë. Prandaj dhe ai pyeti ku gënjeva. Kupton? Disa të vërteta kanë, pra, në mbetjen e kryesëtis janë pas tre propozime të tjera të cilën nuk u lan kurse si po thuash ose ko për tu komentuar për të bërë zgjidhje, sepse të treja mendimet që ishin pavarësisht se nuk vinin nga radhët tona të mendimit ndryshe ta quaj, kishin rusë të përbashkët me gjysë një palë, për qasës palë, me gjysë përbashkët të dalë një konsta. Oke, e kuptova. Tani, ku po spekulon, zoti Koreshi, zoti Zekti, ndërko? Po, ku po spekulon, e kemi bërë të bisedja në studio, para një muaj e gjysë. Po, kur ndodhën ato debatet edhe... Mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike ishte lajmëruar në orën 6, nisi në orën 6 të gjysë. Në orën 6 të gjysë, nisi me fjallën zonës Tabaku, e cila hapi mbledhjen. Edhe tha, do diskutojmë për vimësinë e jetës politike të Partisë Demokratike. Kam ndërhyrë, kam thënë që mendoj që të jemi racional, të flasim 57 minuta për procedurë. Ndërhyrë, zoti Gjana tha të flasim më gjatë, sepse kemi gjëra për diskutuar. Ndërhyrë, dikush tjetër tha do të flasim me etikë pa u shajt me njëri tjetër. Fillon diskutimet. Personi A, personi B, personi C, D, Y, Z, Theta, Alfa, Beta, me radhë, për orë tëra. Disa opinione, disa me zërët lartë, disa me zërët ullët, të gjithë brënda etikës. Edhe zoti Koreshi, brënda etikës vetë, mërëna normalet vetë, dhe tjere, tjere, me debatat. Erdi një pikë ku kishën diskutuar të gjithë, më shumë se njëherë të gjithë kishën diskutuar gati nga 20 minuta gjysore se cili. Në fund fare, pasi kanë debatuar të gjithë njërësit, pasi kanë mbaruar diskutimet, logika normale e do që duhet në votim apo jo. Duhet në votim o për ndërprerje diskutimet dhe të votojmë për vendimet, o duhet në votim për zgjatur diskutimet. Po duhet në votim. Nuk ka pse i bjetimi të marrë që të rrim na ditë duke folur njëri tjetrit, pra se kjo është procedura normale e një mbledhje. Normale. Jo thjesht për po ajo ishte një mbledhje normale se pastaj, ë? Ore, ne do ndihmë zonë normale. Normale, duke qenë se pati fyerje pati diskutime, kërcënime të intimitetit. Zonja Bruga unë mbroj normalitetin. Normaliteti është ky. Edhe unë dhe të tjerë kanë kërkuar që mbaron diskutimet. Po. Për procedurë të hyjmë në votim, për të hyrë në votim. Po. Ndryri zonja Godole, fjallën për procedurë e këthejnë fjallë për diskutim, ndryri zoti Beko, ndryri zoti Bardhi, edhe fjallën për procedurë e këthejnë fjallë për diskutim, duke rimar nga e parë diskutimet. Edhe në këto moment kemi kërkuar të hyjmë në votim, për të hyrë në votim, nëse do kemi votim, apo do kemi diskutime. Zoti Bardhi u çua dhe iku nga mbledhja, tha bëjni si doni. Kjo është e papranueshme, antidemokratike, antipluraliste, absurde, quajeni si doni, nuk ka ku të rri kjo gjë. Zoti sekretari i përgjithshëm, edhe sikur dikush tjetër ta teproi dhe të gaboj, edhe sikur dikush tjetër të doj të iki, dhe thoi jo rri aty, nuk do ikësh. Je më tiki vet. Iku vet ikën të tjerët. Tani kjo është e vërteta, edhe zoti Koreshi duke thënë që u ndërpres zoti Bardhi, po spekulon sepse zoti Bardhi nuk është ndërprer. Zoti Bardhi e mbaroi diskutimin e vet. Ka diskutuar i fundit, i para fundit diskutoi zoti Elibej dhe i fundit zoti Bardhi ka diskutuar 45 minuta. Pse duhet të ridiskutonte 40 minuta tjera? Pra, sepse i bie timi të marrë. Po është ai përgjithë për funksionin. Sa pastaj, jo, jo. Është antar kryesisë gjithë tjera. Ska o zoti Koreshi, me statut sekretari përgjithë nuk ka asnjë kompetencë më të madhe se antar të tjetër kryesisë në një mbledhje kryesie. Me statut. Tash se po shpjegoj statutin nga para juve. Sëse kështu është kur do të shpjegoj. Tani u fal se kuptoj se lexohet statuti në mënyra të ndryshme nga të gjitha grupet. Ola, e di se është problemi. Po. Tash ja kam unë fjalën për kaj. Po ja, si thatë ju e keni, po? Si thatë zoti Koreshi? Kur i thyen konfliktin sekretarit të gjithë, si nuk tha një llaf për kryesisë? Si nuk tha një llaf për kryesin? Tat kryesisë, si nuk tha një llaf për kompjuterin sekretarit të gjithë? Nuk e dëgjoj dot, nuk vjen zëri mirë. Ka probleme interneti. Këti bim gjërave drejtpërdrejt siç janë. Kjo që po ndodh është një gjë për mua shumë periferike dhe komplet e paraqësishme. Përpjekjet e zotit Bardhi janë përpjekjet personale të sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike në tejkalim total të çdo lloj kompetencë statutore dhe në mungesë të plotë të mbështetjes legjitime të statutit dhe të vendimeve të kryesisë. Edhe po prodhon disa muhabete për të prodhuar debate në studio. Nuk ka asnjë gjë të vërtetë dhe asnjë gjë që mund ta pengojë të proces Partia Demokratike e Shqipërisë me leje të Zotit,
do mund të reorganizohet dhe me lehtë zoj do mund të bëhet shpresë për të vend. Po nuk u bë, do ketë fatin e partive të dështuara që ka njohur bota katër partive të dështuara. Por ky proces nuk ndalet. Thirrja e këshillit e mbledhës të këshillit kombëtar nga zoti sekretar i përgjithshëm është antistatutore, nuk ka të drejtë ai thras këshillin kombëtar. Këshilli kombëtar i Partisë Demokratike mbledhet nga kryetari që s'ka kryetar, nga kryesia që nuk e ka mbledhur, s'e ka mbledhur një herë dhe nga 1/5 e anëtarëve të cilët i kërkojnë kryesisë që thrasin mbledhjen. Pra, është e vdekur, është gjë null and void, thuhet në jurisprudencën amerikane për thirrje apo për gjëra natyre. Aq më tepër që thash, sekretari i përgjithshëm nuk ka të drejtë të marr vendime, nuk merr vendim, zbaton vendime. Ai aty ka përdorur një arabesk, një spërdredhje, thotë që duke qenë se Partia Demokratike e Shqipërisë nuk ka kryetar të komanduar, sepse kryetari i komanduar ka dhënë dorëheqjen. Atëherë sekretari i përgjithshëm përdor një klauzulë statutore për të thirrur Këshillin Kombëtar, pra për të njoftuar, fakt jo thirrur, se nuk ka thirrë, do të për ta njoftuar Këshillin Kombëtar që të komandojë një nga nënkryetarët kryetar partie. Pra me këtë justifikim për përpjekjet të mbledh Këshillin Kombëtar. Pra meqë s'kemi kryetar të komanduar, meqë zoti Lebeja ka dhënë dorëheqjen, atëherë njoftohet Këshilli Kombëtar që s'ka kryetar të komanduar dhe Këshilli Kombëtar mblidhet për të emëruar një kryetar të komanduar. Pra, Këshilli Kombëtar do emëroj një kryetar të komanduar ditën e njëjtë për të ushtruar kryetarin sekretarit deri ditën e shtunë kemi kryetar. Është një marrëzi totale që ti do të zgjedhësh kryetar partie për 2 ditë. E para, e dyta që është e pamoralshme dhe e padrejtë, sepse katër nën kryetarë që patë Partia Demokratike nuk janë askush të aftë për të qenë kryetar, sepse tre kanë dhënë dorëheqjen, zonja Duma, zoti Gjekmarkaj, zonja Tabaku në dorëheqjen. Zoti Lebeja nuk ka dhënë dorëheqjen, ka qenë kryetari i komanduar dhe e ka dhënë nga kryetari i komanduar thotë që nuk dua të jem më. Pra, është një mbledhje absurde. Shiko, e di çfarë është kjo? Një jurist i madh francez ku foli për çështje ligjore tha. E kemi zotin Koreshi ndërkohë? Bëhet fjalë për një objekt ligjor të pa identifikueshëm. Ajo që bën zoti Bardhi dhe ajo që është sot mënyra si ushtron komandën zoti Bardhi është një objekt ligjor i pa identifikueshëm që ekziston. S'kam ndryshuar qendrim. Ktu e një vit më parë kam thënë një qendrim. Nuk dua të bëj komente. Dhe shpreu keqardhjen për juve që mbështesni zotin Bashë madje. Nuk dua të bëj komente për përpjekjet e zotit Bardhi dhe për sjelljen politike të zotit Bardhi. E para punës, qëse nuk besoj që ka për mua që mbështes zotin Bashë, unë mbështes zotin Bashë, unë mbështes një parti demokratike konservatore që është për liritë fetare, që është për lirinë e pronës, që është kundër 7501-shit, që është për një parti demokratike në marrëdhënie të ngushtë me SBA-n, që është kundër martesave gay, që është kundër çështjeve të gjendër, që është për një Shqipëri të lirë dhe drejtë sipas principeve konservatore. Këtë mbështes. Kush mendoni ju se do zgjidhet kryetar partie të shtunën? Unë mendoj që do zgjidhet zoti Bashë, por kënu më thotë se unë jam me zotin Bashë, apo jo? Fakti që zgjidhet zoti Bashë. Por unë jam me zotin Gjekhani, kam thënë herë. Ju mund të duket gallat kjo punë. Unë jam me zotin Gjekhani, se zoti Gjekhani, gjykimi tim, është më i djasë se zoti Basha. Ka qenë burg politik, mbron pikpamje më djasë zoti Basha. Unë këtë partitë demokratike du. Kjo zoti Bardhi bën ato prallat, dresuhet në studio dhe edhe shan njerëzit. Se thot, jo po me zotin Basha, është zoti Basha. Zotri je në mungesë totale legitimiteti. Je në shkretir. Je në një objekt vakumoz ligjor. Po prodhon nga asgjëja llafe dhe vetëm llafe që janë pa kuptim, që i shërbejnë vetëm absurdit, pa kuptimësisë dhe marrëzisë dhe nuk ka kthim pas kjo gjë, se nuk është çështja e zotit Bardhi këtu. Këto rrahet e gjoksit që unë e du Shqipërinë, unë e du Partinë Demokratike, vetëm për Partinë Demokratike, dëshmoj një gjë tjetër. Nga i pamë psikologjisë politike. Ai që mburrët sa më shumë që unë e bëj të gjë për këtë, bën të kundërt në asaj gjë, po nuk po do të hyjmë psikologji politike, as psikologji sociale, se janë mohabete që nuk i përkasin fushës time të studimit. Sipas asaj që di unë, di këtë gjë. Partia Demokratike e Shqipërisë ka pasur një proces degradimi të plot, ka 12 vite sepse ka probleme me ideologjinë, ka probleme me organizimin, është përdorur dhe keq përdorur partia për interesa personale. Janë mbret karrierat e njerëzve, lloj-lloj njeriu pa kontribute. Dini ju që ne kemi politikanë në Partinë Demokratike që nuk kanë folur kurrë çfarë mendojnë ata për çështjet e pronës, pra edhe zoti Bardhi, më thoni ju, e ke dëgjuar ndonjëherë çfarë mendon zoti Bardhi për linjën 7501? Çfarë mendon zoti Bardhi për martesat gay? Çfarë mendon zoti Bardhi për çështjet e gjendër? Çfarë mendon zoti Bardhi për liritë fetare? Çfarë mendon zoti Bardhi për çështjet TMVA, të ideologjisë politike? S'kemi dëgjuar kurrë. Çfarë mendojnë të tjerët për demokratinë? Drejtues lart. Pra, po se jeni marrë me njëri tjetrin gjatë gjithë kësaj kohe, jeni marrë me ato që duhet të jetë politika, për te... politika është çështje sinqeriteti, por dhe që nuk ke ide politike, pse jeni politik? Po çfarë jeni politik? Çfarë ide mbronti? Çfarë mbronti zotëri? Duhet një ide politike. Qendra e djathtë konservatore këtu dhe këtu. Tani na dalin tani dhe edhe bëjnë spekulime për ta prishur edhe atë pak gjë që kanë mbetur. Për të kësaj, se nuk kam qenë me zotin Bardhi fare, unë kam qenë ndër ata njerëz që kanë përkrah fuqimisht atë. Por zbritja në një nivel interpretimi ligjor, kaq të pakuptim, kaq absurd, kaq mediokër, është e pashpjegueshme. Është e pashpjegueshme. Të dalë sekretari i përgjithshëm thotë që unë do të thas Këshillin Kombëtar, ku e ke këtë drejtësi autore?
që unë do e mërë një nën kryetar, pra këshilli kombëtar do të bëj kryetar të komanduar, kë nën kryetar do të bësh kryetar të komanduar. Pra këto janë, do të thonë është